Edhepse zgjedhjen në Shqipëri si destinacion turistik, aventura çekëve përfundon me shije të hidhur pasi bien prej grabitësve. Si për ironi të fatit, brenda një viti dy grupe me turistë çekë kanë përfunduar të grabitur nga shqiptarët. Rasti më i fundit të shënuar gjatë natës së të mërkurës në fshatin Ujmish 35 km larg Kuksit, ku tre turistë çekë u grabitën. Policia e Kuksit ka saktësuar se tre turistët janë vjedhur me dhunë teksa flinin në automjetin e tyre tip Land Rover rreth orës 23 të mbrëmjes. Ata janë kërcënuar me fjalë nga një person i maskuar rreth 30 vjeç i cili u ka marrë me forcë një videokamerë, një aparat fotografik, një aparat GPS dhe një aparat celular. Mësohet se turistët kanë njoftuar policinë e Kuksit, por vetëm në orët e para të mëngjesit. Policia ka shkuar në vend ngjarje me forca të shumta dhe ka shoqëruar disa banor të dyshuar, të cilët më pas i kanë lënë të lirë. Sipas ekspertëve, mendohet që autorët jetë një banor i fshatit, i cili më parë ka pikasur lëvizjet e turistëve. Një vit më parë, po tre turistë çeku grabitën në Kalane Dodës në Dibër dhe policia mundi të ndalojë autorët. Ndërsa në Pogradec u ndalua autori për dhunimit të një turisteje çeke. Por rasti më i rëndë dëshënuar para një dekade, kur tre të rinë çeku zhdukën pa lënë gjurmë në Malsinë e Madhe.